দর্শন আল্লাহ কোরআনি কারীম মা ইয়াফআলুল্লাহু বিআযাবিকুম ইন শাকারতুম ওয়া আমানতুম ওয়া কানাল্লাহু শাকিরান আলীম চার পুনে কা আল্লাহ উচ্চ দর্শকয় নসা ইউ ইয়ানি ফালম দরস মিন ইয়াস চার পুনে আল্লাহ আযজা ওয়া জাল আচ্ছা তে ইউন দর্শকয় পর দেরি সা ইউ ইয়ানি ফালম দরস পর দেরি সা ইউ তা পর চন্দ্রুয়ান নবসিম দা আল্লাহ আশ ই ফালম দরুয়ার দে দিত আল্লাহ আশ ফালম দরুয়ার পর সা ফালম দরয় আল্লাহ আশ ই দিত আর সা কুশ ফালম দরন দে কুশ এনেগলিজন Dhe Allahu Azza wa Jall nuk i shtohet as një sen nëse ne i përgjigjemi dhe adhurojmë. E as nuk i mangësohet Allahu Azza wa Jall nëse ne harrojmë Allahun Azza wa Jall. Thotë Allahu në Kur'an i Kerim, In të këfuru thë inna Allahe ghaniun ankum, wa la yardali ibadi l-kufr. Nëse ju jeni mohues, Nëse ju neglishoni përgjigjen ndaj Allahut Azza wa Jall, Allahu ghaniun ank. Allahu s'ka nevojë për ju. Wala yarda li ibadi al-kufr. Dhe Allahu Azza wa Jall nuk e pëlqen kufrin. Wa in tashkuru yardau lakum. E nëse jeni falemderues, Allahu këtë e pëlqen. Pra Allahu në Azza wa Jall nuk e ban pasanik adhërimi jëtë. Asesh dhe të tua. As zeqati jot, as aqerimi jot, as të mirat e tu, Allahu nuk e bojnë pasanik, nëse Allahu është pasanik i falemderuar, i adhuruar, pasë ne të falemdrojmë dhe të adhurojmë, mirë po ne jemi të varë fër të nevojshëm për Allahu në tonë, pra të Allahu azzu a gjelë thët, o im të këfuru, fe inë Allah ghaniju në ankom, nëse ju rebelonim, Nëse neglishoni thirje në Allah, Allah s'ka nevoj për asë njëri nga ju. Ola jërdo al i badi l'kofë. Mirë po Allah, azdo a gjelë nuk e pëlqenë këtë. Pa atë thotë Allah në Kuran i Kerim, Iste gjibu li rabbikum, o rob të mi për gjithë një Allah, min kabli e jeti e jaumon la me rëtë leh, për gjithë një Allah, Asë të vjenë një ditë se s'keni mundësi të me një nëni, s'keni mundësi që të largoni, dhe thotë Allahu Azza wa Jall, la ma radde lehu min Allah, ma lëkum, min mal gjajnë jau me idhin, wa ma lëkum min në kirë, s'keni strehim poste ka Allahu Azza wa Jall, ajnë al mefar, ila rabbike jau me idhin il mustakarë, Ata smetohet se në ditën e gjikimit Rinjallin njerëzit dhe gjinët Ga ditur për Allah të zogjel Palset qjeli par Që numri i banorve të qjelit par Nga me lekat Ashti difishuar sa diher ata të cilët janë rinjall Dhe e bojnë një rreth rrethin e par Banor të qjelit të par Pas ta i palset qjeli dit Dhe e bojnë rrethin e dit Banor të qjellit të dyrë, ko numri së cilëve, asi qka anë në transmitime sa diher i banorve të qjellit parë, përset tret, qjellit tret, dhe qjellit katë dhe i pensti dhe i gjashti dhe i shtati, shtatë rath, përreth njerëzve dhe gjinëve, përpichën njerëzit dhe gjinët, këti të i kalojnë dhe të hikin, thotë Allah unë asë u a gjellin ditën e gjikimit, Ejnë el mefer Ka do di të hikim Ja ma shër al gjinni wa linz Ini stëtatu me në të nfudhu Mi në këtari se ma wet Wa lër Të nfudhu la të nfudhu në illa bi sultan Nëse ju keni mundësi që t'i shponim Që t'i shponim Rath të qielit Apo rath të tokës Pra safët në ditën e gjikimit Tënfëdhu hikni Hikni pe Allah të zëgjel La tënfëdhu në illa bi sultan Fe bi eji ala i rabbikum të këdhiban Tëtë Allah të zëgjel s'keni mundësi ju të të i kaloni vetëm me Fëqi këtë fëqi e posedon vetëm Allah të zëgjel Kuk në këtë srehim
La melgje lekom min Allah. Ska strajmore qeter pos Allah të zogjel. Nga do të ikë shpej Allah të zogjel. Pra do leo të ndërshëm Allah u publikon. Qartë dhe thot juridu Allahu e jetube alejkom. Wa juridu lëdhina jetë të bionë shahwati. Anta dillu dhalalen kebira. Allahu dëshiron të ju pastroje. Allahu ju tharet që të pastroje. Allahu gëzohet me pendimin e robit të ti. Edhe pse s'ka nevoj Allahu për pendimin tanë. Thot pe jameri sallallahu alaihi sallam. Sa gëzohet Allahu kër një robit këthet Allahu. Ma shumë se sa një njeri. I cili ka humbën shpresën e jetës. Në mesin e shkretirës dhe befas e gjen ushqimin dhe pirjen dhe devën e ti. Sa gëzohet ai njeri që i rikthehet i ringjallet shpresa jetës. Allahu më te përgëzohet me pendimin e robit të ti. Pa të Allahu azzogjel nuk i ka hum shpresat e robëve më katar. Dhe ka thënë Allah në Kur'an i Kerim, kul ja i badi e ledhine asrafu ala enfusihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allah jaghfiru dhunube gjemia. O ja robë që i keni të i kalu të gjithë kofit, o ja të gjithën e të gjithë lojët e mëkatën, mazi omi shpresat e bujarisa Allahot, mazi omi shpresat e rahmetin Allahot. Nga se Allahu azza wa jall asha i qëli nuk i detirohet as një zënë. Aja obligoj vetës e ti. Dhe thot pejgamberi Allahut me një hadith që transmiton Imam Bukhariun sahihun e ti nga Abu Huraira radhiyallahu an, që thot Allahu azza wa jall, thot pejgamberi Allahut, kur Allahu e baroj krijimin e krijesave, Allahu azza wa jall e shkrohu mbi arshin apo nën arshin e ti një pllak, dhe në datë pllak shkruan inna rahmeti sabaqat ghadabi, mëshira ime ja ka te i kalu hidhërimit tim. Pa thot Allahu azza wa jall, robi im, nëse ti i drejto dhe me drejtohesh mua, ma afrohesh një pllam, do të vi drejteje një hap. Nëse shkon tek Allahu duke hec, Allahu azza wa jall ash ai cili vjen duke vrapu. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e shtrin dorën e ti gjatë natës që të pendohet më katari që i ka bo gjuna Allahu ditës, dhe i Allahu e shtrin dorën e faljes gjatë ditën që i ka bo më katë dhe gjuna. A i robë Allahu gjatë natës